Gjojnë për shembull këtë pyetje, më. Thot, selam aleikum, aleikum selam. A lejo thot të gjush të fejuar pa u martuar, por e ke bërë nikah? Pse më vlla duhet të jetë ky mentalitet? Do më thonë, origjina o vlla, ti duhet mësosh diçka. Origjina në jetesë, origjina në bashkëshortësi është kush e shkumja mirë. Me kalu një jetë mirë. Allahu xhalla xhelalu na ka mësuar në Kur'an. Thot, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kaloni me bashkëshortet tuaja një jetë mirë. Kjo është porosia e Zotit. Ka qenë njëri prej selefëve të martu gocën e vet. Dhe e kanë pyet ato, a ke ndonjë kusht për t'i vënë panës tjetër? Ka thonë, kam vetëm një kusht. Thonë e Zotit, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kaloni me gratë tuaja një jetë mirë. Nuk është problemi se e goditet fejuarën para martesës apo mas martesës, para nikahut apo mas nikahut. Problemi është pse ne duhet kemi këtë lloj mentaliteti, ndërkohë që feja islame është feja e dashurisë, e respektit, e mirëkuptimit, e tolerancës, e mbylljes syut, e uljes kokës, s'ka gjë. Sepse nuk mund, o vlla, ti duhet të jesh për një gjë e sigurt, nuk mund të kesh sukses dhe lumturinë në familje vetëm nëse ti anashkalon shumë gjona. Nëse ti do t'i morësh gjonat pik për pik, vi për vi, do shkatrosh veten tate dhe do të shkatrosh jetën e bashkëshortes tënde. Kështu që origjina është falsh, tolerosh. Ndërsa ka raste që nuk bën dobi këshilla, ka raste që nuk bën dobi udhëzimi, orientimi, nuk bën dobi shenja, nuk bën dobi kur i kthen shpinën në shtrat etj. Dhe ti shef që rrezikohet feja jote ose rrezikohet feja e fëmijëve të tu, ose feja e bashkëshortes tënde dhe tjerë, dhe ndonjëherë duhet bërë ndonjë zgjidhje e tillë, bëhet zgjidhje e tillë. Por se me kriter, me karar. U ankun gratë tek pejgamberi sa sem si rrifshin burrat. Sa pejgamberi sa sem, unë ju ndaloj juve që t'i rrihni gratë. Kaloja e vit, erdhën burrat u anku tek pejgamberi sa sem. Tha në pejgamberi Zotit, nuk po na hypin gratë, po na mysin me fjalë me kuptimin që haram, po tha haram do të thosë ka xhenem, kështu kanë qenë ai popull. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Tha mirë tha, por sa ato që e bëjnë këtë punë nuk janë më të mirët në mesin tuaj. Ato që e bëjnë këtë punë nuk janë më të mirët në mesin tuaj. Më çonte dikush një email dhe thoshte se burri i kishte thonë që dietarët e Islamit kanë thonë 2 herë në muaj. Ai burra çeje, 2 herë në muaj. Tash vallahi kjo është shpifje. Sepse hadithi i saktë i Aishës çfarë thot? Dora e profetit sallallahu alaihi wasallam nuk ka godit fëmijë as gru në jetën e vet. Pra një jetë 63 vjet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka rraf fëmijë as nuk ka rraf gru. Nuk është çështja që e rrafmi. Problemi është se goditja mund të jetë zgjidhje në raste të caktuara, por nuk është ajo origjina. Për këtë arsye Zoti e ka lejuar kur? E ka lejuar mas 1, 2, 3 e fundit fare. Dhe pejgamberi sa se mi ka vu kufizimet, ka thonë nuk duhet të jetë goditje e rënd. Çdo të thotë e rënd, që nuk duhet lej shenjë. Nuk lejohet në fytyrë, nuk lejohet në bark. Po subhanallahu ku më gjujt, pa nuk është problemi që e gjujt mja. Sepse pastaj mësohet. Edhe do për herë, po kështu do të kaloj jeta. Thotë pejgamberi sa se për ato njerëz që e kanë bën natyrë të tyne, të rrafmen, thotë, shif si ka thonë, hadithi i pejgamberit sa se, thotë mos bëhet në njëri për si gomari. Rreth ditën shkafle me ton natën. Çfarë jetë është kjo? A është jetë kjo? Pse gjithë jeta ajo është në flet ndarkët, me bëhat punë, nuk është kjo jeta. Jeta është që të jemi ndihmë për njëri tjetrin me adhuru Zotin xhalla xhelalu. Të jemi ndihmë për njëri tjetrin për të kaluar një jetë mirë, për të edukuar fëmijët, për të kryer hallet dhe nevojat e tjera, shërbimet e jetës për njëri tjetrin, për të çuar në vend misionin për cilin Zoti na ka sjellë në këtë tokë që është wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk i kam krijuar xhin dhe njerëzit vetëm se më adhurojnë vetëm pa shok. Ndërsa nëse do të futemi në analizën e pyetjes, sigurisht para se me bëni nikahun nuk lejohet. Pse? Sepse s'lejohet ty me prek një femër që është e huaj për ty. Nuk lejohet me prek një femër që është e huaj për ty. E fejuara është e fejuar. Në nikah femra konsiderohet bashkëshorte dhe gruaja jote, dhe në nikah ti konsiderohesh bashkëshort dhe burri i saj. Kështu që ne themi në fejes
Ose para se mu bën nikah, nuk lejohet as me taku. Domethënë me dorë kam për qëllim. Apo me u veçu me të, mos me të pa njëri me myll me të me i dhom. Pavarësisht se nuk bën gjë, nuk lejohet. Sa është femër e huaj për ty. Derisa të bëhet akti i nikahut. Dhe Allahu e din më së miri. Si veprohet nëse gruaja të kthen fjalën të përbuz, mund të arrijë edhe të ofendojë, në rastin kur je vetëm me të ose në rastin kur janë prezent dhe të tjerë të njohur apo të panjohur. Ky është ekstremi i pyetjes. Shumë mirë, Allah shpëlbeft Ibrahim. Ky është ekstremi i pyetjes parë. Themi sigurisht marrëdhëniet bashkëshortore janë të ndërtuara mbi norma dhe parime. Dhe këto norma dhe parime nuk lejohet në asnjë mënyrë që të shkelen. Këto norma dhe parime i ka përmend Zoti në Kur'an dhe i ka sqaruar kush? Profeti i Zotit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe prej këtyre parimeve shumë të rëndësishme që Zoti i ka sjellë në librin e tij që t'rregullohet jeta në familje është kush? Udhëheqja, menaxhimi, administrimi në shtëpi i takon kujt? Burrave. Dhe se gratë duhet i binden burrave të tyne, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin sallat khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha qila laha adkhuli min ayyi abwab al-jannati shi'at. Ajo gruaja që i fal 5 vaktet, agjiron Ramazanin dhe i bindet burrit vet, do t'i thuhet asaj ditën e gjykimit, futu nga cila derë e xhenetit dush. Hadith i saktë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse burri do ta urdhënonte atë me shku nga një mal në një mal, hiç nga një mal, i zbriti këtij malit, shko ke mali tjetër. Shko ke mali tjetër. Thot, duhet i bindet. Dhe nuk e ka kryer hakun dhe të drejtën e burrit vet derisa t'i bindet. Ose thot në hadithin tjetër, sikur nga maja e kokës deri ke fundi i komës burrit, ti të qelb. Dhe ajo nga mëngjesi në darkë lëpin, qelbin e saj, nuk e këtij, thot nuk e ka çuar në vend hakun dhe të drejtën e burrit vet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Innama huwa jannatuki wa naruki." Dije thot, oj grua, oj besimtare, se burri yt është xheneti jot dhe xhenemi jot. Por se nuk do të thotë kjo që të abuzohet. As nuk do të thotë kjo që të teprohet, as nuk do të thotë kjo që të kalohet në ekstrem. Nëse ndodh një ngjarje e tillë, siç ka thonë ky pyetje, më çfarë thot? Thot, nëse gruaja thot ta kthen fjalën, të përbuz. Ta kthen fjalën, për mendimin tim kjo është çështje që ka vend për tolerancë. Ka shkuar dita Omeri me argumente vëlla, do të flasim me argumente. Shkon një ditë Omeri radiallahu taala në shtëpi. I flet gruas diçka dhe ja ktheu fjalën ajo. Omeri, kush ishte Omeri vëlla? Ai burr që thot pasi kur i gju dikujt dhe nuk i dhem nuk je burr. Ai që kur i fliste dikujt thotë hajde këtu, ai vitet u drill. Ose i ndodh edhe diçka tjetër gjatë asaj kohe. Kishte një shkop që kur bite me atë shkop me fjalë u kthejshte në esën radiallahu ta'ala anhu. I flet gruas ky ditë dhe gruaja kthen. Oh, thot Omeri. Pa nuk e përdori atë shkopin, as nuk e përdori kamzhikun. Oh, thot, çka bova ki në shtëpinë e Omerit? Thot, shif mençurinë dhe urtësinë dhe dijen. Thot, pse thot ti je më i mirë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? S'ka me argumente. Merr me një familje që flet kështu, burri flet kështu dhe gruaja flet kështu. Ka më mirë se sa kjo është xheneti i kësaj bote. Pse i thot ajo? Ti je më i mirë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Gjohet tani qëndrimin e Omerit. Pse thot? Çka ka ndodhur në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Thot, më ka thon Hafsa. Kush ishte Hafsa? Goca e Omerit. Më ka thon Hafsa thot që në herë ja kthen llafën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, madje thot mund të kaloj dita nga mjesë deri në darkë që si flasin fare. Jo, thot Omeri, do shkoj ta pyes vet. Radiallahu ta'ala. Oj Hafsi thot, gocës vet. Thot, a është e vërtet thot që ju nga një herë ja ktheni llafën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Po thot ja kthen, madje thot ka raste që si flasim gjithë ditën. Thot Omeri, vallahi thot ju jeni shumë të forta. Si ju thot nuk i friksoni Zotit që në ato çaste të zbresin në ndëshkim prej Zotit mbi ju? Se keni hidhur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Keni, Po pse nuk zbret ndëshkimi i Zotit? Sepse është më së normale që familja të ketë probleme të tilla, të ketë keq kuptime, të ketë kthim fjalë, të ketë edhe mos ngjim në raste të tjera. Është transmetuar ndonjëherë në jetën e profetit sallallahu alajhi wasallam që për të tilla gjona, që pas ndodh ndoshta shpesh në familjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi i Zotit këtë marrë në qendrim.